Plazhi i Godullës ndodhet në veri të Gërgderdes së Lumitishëm, nga një plazh mjaft i preferuar për pushuesit nga zonat përreth, e madje deri nga Fushkruja dhe Tirana. Godulla tashmë është përmbytur nga meti që sill lumi i ishëm dhe nga lënia jashtë kujdesit njerëzor dhe shtetëror. Godulla është thyer një plazh të shkret. Pushuesit numërohen me gishtet e dorës dhe në këtë bregdesh shumë të preferuar dikur, tashmë ka mbetur vetëm një peshkatar si dhe kopete lopëve. Po afron mesi sezonit turistik dhe në horizont nuk duken më mundësi përmirësimit situatës për këtë vit. Mbetet kanë pushtuar gjithë rajonin dhe ndonjë pushues nostalgjik ndjehet i zgënjur për çfarë arrin të shohë tani në këtë rajon bregdetar prej 6 kilometrash. Vini ditë kot se për plazh tamam këtu zbahet. Nuk zhvillohet plazh këtu sepse rona është e mirë, po është e pistë veni, është pistë shumë. Para 2-3 vjetë që ma përpara këtu ka qenë shumë mirë. Kishim në rrugën, ka qenë një urë, se ne na bapun ajo rruga këtu në Adriatik që lidhë me Gotlën këtu. Kaloshin e makinat, e leta kaloshin, po të paktën na bishin të manë, vishin deri këtu për sef, edhe ka qenë pas rrugja. Të shë jashtë mush plotja, nuk ve kush dorën ta, shteti duhet vej dorë për të gjana edhe për atë urën që nuk kena ka me shku, më kam nuk vjetë aty, se ajo rrugë. Një nga peshkatarët më i vjetri se Ferzela shpreh keqardhjen për premtimet e papërmajtura. Vitin e kaluar tër pjesa e rrërës është pastruar tërësisht, por prurit e lumit të ishmit e rikthyen sërish këtë situatë që shikohet sot në pikun e sezonit turistik. Ai tregon se gjithë fralloi me turina gjenden tashmë në këtë plazh, që dikur ishte mi popullur nga pushuesit, ndërsa panorama sotme tregon se institucionet nuk e njohin këtu situatën dhe kanalet e zeza të Tiranës derdhen këtë bregdet kaq të preferuar dikur. Unë kam qysh 94 që banej ma shumë dhe jetoj këtu si jamenim sociale, vi përmenimu familin. Jetu, familin time. Këtu shumë premtime jepen, vjetë erdhen, e bon e pastrur në plajin, nuk bon as sur, as rrug. Shkurs premtimet i bon për 3 vjetë du të pastrur në plajin. Premtimet kanë qenë tut të katë pak të një 15 vjetë që së një rrugë e ura du bon këmë dë zhvillohet. Situata këtu të shivëtëve ka blu të zosku, fylli, brigu e detit, lumi Tiranës e ka fliqë mbetjet, e mi fjerë brigu e detit, tu fje bëtë urnina, këtë urnina i 1 milion banorëve Tiranës, bëtë urnina këtë brigu e detit. Nesu në afrona dhe asë më vërshu këtë detit. Po si vjetë nuk ka përshu, se ne ura u shëm kretë, edhe plajë su pastru. Vjetë u pastru, e pa të thonë me një moj, do vjetë pastruat plajë. Të gjithë shprej në keqardhjen se kësaj zonë të virgjër, me investime modeste, duke filluar që nga ura dëmtuar, rruga dhe pastrimi i prerëve për rreth plazhit të Godullës mund t'i kthejë gjallërinë, duke stimuluar një pulsim ekonomik për tregun e zonës. Por tani sezoni turistik ka filluar dhe zyrtarët që mund t'i ndërmerrin këto hapa kanë ikur me pushime. Ajo që duket qartë se pamjet që paraqiten në këtë reportazh televiziv për Godullën bien në kundërshtim me propagandën zyrtare për pastrimin e bregdetit.